Unë kam qi këto. Qi ki rëshë kam. Ta, ka ndërvan, i kam i pupin gjak. Unë i ka tili, është i Mitrovicës. Jo, më shfarë. Po, dhe. I ku janë këtë e? I Prishtinës në dohet. Po? Vlenë, si këti... Si këti TikTok ti? Qësh? Si këti TikTok? Vlenë të Ramadana. Se zë? Po, dhe. E që ka banë të? Bëja i gara. Bëj video. Live, bëj live. Ki live, bëj video për TikTok, bëj shka smash. Ki bën fani duhet të thotë. Ha? A bën imitime bëj? Dyqanave bëj reklamë. Po. Seriozisht? Po vallaj. I bë dyqanave reklamë. Dyqanave reklamë bëj filma të mua jo. A po shëto thoshë ti më shumë ice me pakicë? Po. Bëj ke filma bëj reklamë bëj. Ka fush ku sot që më ha? Cela. Ç'të shëshëm që sa më dhe materialet moja. Në rrje me pëmë. Shorenti, the king. Oh, yes. The king. The king is TikTok. E kur dhe live? Kur dhe kur dhe bitu t'i live? Ndohë ka be. Ndohër ke në 24 ore i live. Së zë? Po. Se kam probleme. A ku merë pore që t'i përën? Ku merë pore, po. Po, që është farë komendin ma që e prëmë, Allah. Po. Ti kem ke lip, pa i lip është gift e që. A t'kan gjujt? A gjujt? Si da këtë këmi bluku për shakuroni, po. Gjujt? Gjujt? Ha? Abdelfi të jemi në TikTok? Kazanova gjujt, shumë gjujt, një farë Kazanova. Kë e një Kazanova. A një Kazanova. A sa gjurë me i ka 100.000 gjujt, ka 200.000. A dhe kom nejnë ta me. On kom nejnë ta me. A fër 200.000, 300.000 gift e gjujt. Sërëzësht. Sërëzësht e kom sërëzësht. E për shëndes është një djalë respektueshëm, këtë e respektojmë. Respekt për Kazanovën, shkoku i Florentit. Përshëndetje te Kazanova, po, kolla. Kazanova, të përshëndes, bro. Kazanova, numër 1. 1 bitte. Respekt. Numër 1. Jalimi vallai, vallai. Solona e ka gjujt. Lebra se ke lyp na xhis gift apo? Po i kom lyp. Lebra po. Ta. Ka lyp gift na. Na xhis ka lyp gift, ja fadje. Po, qa? Shëllezin e shë... Së të mëzona, mëzë? Zbjen të kjo në në në... Së të në dhe jam, në lasën. Në më fatë me javë të. A është të vërtet? Qka? Qka marë? Po të ti ka lyfë, po të të vërtet. Pa më dhe shumë. Qka? Pa shakur... Së po të në kërë të më pojtë. Pa shakur në kuran, një pjesë më ka gjithë dhe. Qe, be, po të më kërështi me po. Për qka? Asë njerë që nukar më ka respektu e qenë në gjia. Se të tha, më ke lip gifta. Po ka rajtë o lo, a ka fakte. Në të me qezin fakte që këmë shkru për gifta, unë po taj po të homot për para keve homot. Pa e, po të homot. Pa shakuroni po. Po të foli fjallë dujtë, o lo. Qarant. Qarant. Kujdes mikrofonin. E hleza! E qarta! Jasht! Lutem lem rahat! A ka më më qim në rëtë shmiti më këllit e mi, allët e mi, a punin? Lut në shumë, lem i rahat, ju! Lem rahat, a punin? Lut në shumë, lem rahat! A ka më qim në rëtë shmiti më allët e mi, a punin? A kuptan mërte? A kuptan të, a ki morrë të? A ki morrë, a ki a? Hopi të dhejtë, hop! Zotit dhropt! Ja, zotit dhropt! Ahojt dhropt, isha Allah! Ja, jasë nga shale dhropt! Zotit më dhropt! Uj, për që nga sotë që... Eja, hentë...